dashur telespektator të Albi KTV. Në udhëtimet tona të përhershme, sot ndodhem me një personalitet të veçantë. Unë jam Tomor Kokona, drejtori i departamentit të kulturës në Albi KTV. Në udhëtimet e vazhdueshme me personazhe të ndryshme të kulturës, arti dhe folklorit shqiptar, kam zotin Genc Kastrati. Ai është koreograf i ansamblit kombëtar të këngëve dhe valle popullore të Tiranës, me një karrierë të gjatë prej mbi 30 vjeçare. Është një njohësht i jashtëzakonshëm i valles popullore, i kostumeve, i traditës, i muzikës, i ritmeve dhe padyshim edhe i historisë tonë kombëtare. Mirë se ju gjeta. Jemi këtu në Tiranë, në qendrën e kulturës tonë kombëtare, e cila rrezaton, por gjithashtu për të rrezatuar i merr edhe gjithë sinjalet nga treva të ndryshme, nga perlat të ndryshme të krajinave tona. Që mund na tregoni për zhvillime dhe fillimet e karrierës tuaj si koreograf, edhe si valltar dhe njohës për mbi të gjitha i valles popullore shqiptare? Karriera ime fillon qysh herët, rreth moshës 5-6 vjeçare, kjo për arsye sepse unë rrjedh nga një familje artistësh. Babai im ka qenë kërcimtar dhe koreograf, dhe sigurisht ai më futi në këtë rrugë të cilën u dashurova. Në moshën 5-6 vjeçare, për herë të parë babai im teston me një valle brezash, ku unë isha brezi i fundit, dhe vini nga më të vjetrit, mesatar dhe më i vogli. Sigurisht, babai pa një farë talenti tek unë, sepse në atë kohë ishin shumë strikt përsa i përket talentit. Dhe baba ime ishte strikt ndaj disa rregullave, ose duhet të ketë talent dhe të futet dhe të çaj përpara, ose nëse s'ka talent, bëj diçka tjetër. Ky do të ketë talent për diçka, por të bëj atë që ka talent. Sigurisht që në fillimet e mia ishte ai që influencoi në gjithçka. Pra babai jote ishte valltar gjithashtu? Babai ishte valltar dhe koreograf në atë kohë në ansamblin e ushtrisë. Kanë qenë tre trupa profesioniste, ansambli i ushtrisë, ansambli popullor dhe teatri i operës së baletit. Babai e ndoqi karrierën time deri në momentin që unë hyj në shkollën e baletit 10 vjeç. 10 vjeç ka qenë interesante dhe kjo parsi sigurisht të gjithë pedagogët e shkollës ishin edhe miqtë dhe shokët e babait tim. Babai im donte që të më testonte edhe një herë se mbase si gjithë prindrit që mbi vlerësojmë fëmijët. Dhe interesante është që ai nuk i thot askujt që unë kam djalin për në konkurs, sepse donte të dinte vërtet realisht se sa vleje. Dhe në atë vit ka qenë Miltiad Papa, bile që mërshin në klasë 5 dhe i qorin pasaj dhe në vit 4, Miltiad Papa da mërë të atë klasë. Dhe ishte fati im që unë kisha Miltiad Papën dhe Gzim Kacelin për valën popullore. Pra dy pedagog që ishin vërtet dy shumë të mirë. Figura, ikonat kulturës tonë. Dhe baba im kishte besim të jashtëzakonshëm dhe prandaj dhe ai më la të lirë, pra të mos lajmëroj askënd se kush jam, që jam djali Zekiut. Ndërkohë ata nuk e din fare, vetëm thjesht futeshim se e kishim bërë si me numra. Futem në konkurs, fitoj konkursin, kur po e shohin Zekën që po vjen, Zeki, që në ke këtu se të mëndu që mos ka ndaj një përmiq, jo, thot kam djalin, djalin, thot dhe sa, këta, sepse dosha pikrish për këte doja ta provoja. Fitoj konkursin, babai ka qenë pedagogu më i rrept nga gjithë të tjerët, por njëkohësisht dhe pedagogu më i dashur. Pasi sepse në atë kohë ju keni qenë pjesë e shkollës, rregulli, rreptësia e pedagogëve ishte jashtëzakonisht shumë e madhe. Kështu që nuk mjaftonte vetëm kjo, sepse mund të na nxirrte nga qefi baletin. Dhe babai bënte edhe pjesën tjetër që të ma fuste sa më shumë në qef. Ndërkohë pa që tek unë ishte më e dukshme valle popullore, me atë cilën edhe ai më kishte testuar që në fillim. Sigurisht, një rol të madh në karrierën time kishte Gzim Kaceli, që ishte një nga pedagogët që e kam adhuruar. Pra, përveç babait, Gzim Kacelin e kam pas një pedagog idhull, pra si ishte një pedagog që të bënd të dashuroje çdo lëvizje. A ishte një pedagog që ti, nëse bëje diçka mirë, ti e ndije që në momenti që shikoje në fytyrë pedagogun dhe të bëje me krah. Kjo është karriera e fillimit
tim dhe pas shkollës sigurisht ishin konkurset që do futeshim si valltar në ansambl shtetit. A thoni që babai juaj ju mësoi vallet. Por gjithashtu këto vallë mësua edhe në shkollë. Kush nga merreshin këto vallet? Kush ishte origjina i valleve tona popullore shqiptare? Ishin vallet të sajuara, ishin vallet krijuara nga një person apo kishin një origjinë edhe kishin një bazë studimore nga e cila vinin? Sigurisht që vallet tona përsa i përket motivit, që ju jeni qartë, motivi është original burimor. I popullit është original. Ajo çfarë koreografët bënin në atë kohë, ishte nëse për shembull në një zonë ku gjendeshin 2-3 fshatra, ata merrnin për shembull motivet të 3 fshatrave dhe i bashkonin në një koreografi ku i jepnin një fabul. Pra kjo ishte gjitha, jo ajo që ta përçudnonin motivin. Dhe aq më tepër ata do të thotë që ishin studiues deri në detaje, pasi na shpjegonin dhe pse arsyen është ky motiv. Po për shembull, po them unë një vallë të cilën më ka mbetur për shembull nga baba im dhe unë ja shpjegoj dhe tuajve, që është vallja e nuseve të Slovës, që vjen nga Dibra. Po ta shikosh çdo lëvizje që në momentin e parë kuptohet që nuset po hyn nga jashtë dhe po hyn në dhomën ku zhvillohet ceremonia dasmës. Po ti shofrish të gjitha shtëpitë që janë në zonën e Dibrës aty, dera bëhet pak më e shkurtër se sa njerëzit, kjo për arsyen që për t'i përshëndet njerëzit. Pra jo për arsyen se ishin të shkurtër, por që të uleshin dhe t'i përshëndetin. Po kështu fillon vallja. Ata ulen dhe futen dhe me shami hapin dhe vendin për të kërcyer. Pra vallja fillon dhe shpjegon çdo gjë. Pastaj fillojnë dhe shpjegojnë me nuset, shpjegojnë të gjithë pranishve çfarë kanë sjellë ndasëm, siç ishte zakon që ndasëm do të sillshin pajën nuset. Dhe me duar ata bëjnë sikur shpjegojnë gjithçka praf nga njëra anë, praf nga ana tjetër që po pajën që kanë pru. Më vonë, në një lëvizje tjetër, ata shpjegojnë në po ta shohësh në ballë gjithë ballin, nuset e kanë me ato të floririt. Floririt po. Dhe ata e bëjnë me gjest sikur e kapin dhe e shpjegojnë se çfarë tashmë dhëndri i ka dhuruar atyre. Pra çdo lëvizje është e shpjeguar në valle. Pra po flasim këtu që valle popullore nuk është diçka rastishme. Nuk është absolutisht. Vallet popullore nuk janë të rastishme. Vallet popullore bëhet fjalë për vallet popullore autoktone dhe ato të cilat koreografët e mëparshme i kanë marrë. Për shembull unë mbaj mend kur babai im, unë isha i vogël, dhe babai im shkonte pra ishte koreograf, i cili shkonte të paktën 2 muaj në një zonë për ta studiuar të gjithë zonën, për shkak të zonës së Dibrës, meqense ta thash edhe këtë vallë e cilën kam mbetë mend dhe unë sot e kësaj dite e shpjegoj, sidomos për të huajt, të cilëve i duket vërtet shumë interesante, sepse kjo tregon edhe lashtësinë e vallës tonë. Nëse ne do të kemi një vallë të cilët nuk arrim ta shpjegojmë shumë lëvizjen, do të thotë që është një vallë e re, që ka të bëjë vetëm me dëfrimin. Ndërkohë, vallet nuk janë vallë, po të kështojmë lashtësi. Vallet nuk kanë qenë si një nevojë dëfrimi. Vetëm dëfrimi, po kanë pasur edhe ka qenë një simbol për të shpjeguar diçka, për të treguar pra shpirtërisht. Pra, masa ato kulturat nuk i kishin të përbashkëta me fqinjet, por donin të tregonin diçka. Prandaj këto valle sa më të shpjegueshme të jenë, aq më të lashta i kemi. Pra kemi pas gjeste, pas lëvizje me çelim të çantë për ulje, absolutisht, ardhja, ceremonia hyrjes, ceremonia daljes. Do më thënë, ato që shikojmë neve, dashur të spektatorë që shikojmë sot, vallet argëtuese si pogoniste njën tjetërën, ndoshta janë një thjeshtëzim i vazhdimësisë së valleve tona që tregonin një ritual të caktuar, rituali i lindjes, rituali i vdekjes, rituali i dasmës, ose ceremonitë të ndryshme, ose fetare, ose shoqërore që kanë pasur njerëzit në atë kohë. Pra ka qenë një lloj komunikimi që kanë bërë njerëzit me njëri tjetrin nëpërmjet lëvizjes, që është ndërtuar me kostumin, me lëvizjen e kërcimit valles. Sigurisht, pra kostumi i është imponuar lëvizjes në shumë raste. Kemi rastin e fustanellës që kostumi është imponuar valles, pasi fustanella ishte një simbolik e gjithë trojeve shqiptare. Pra neve sot e shohim si simbolik të Shqipërisë jugut, por në të vërtetë kjo është një simbolik që ka qenë e të gjithë shqiptarëve përfshi veriu në Shqipërisë. Ne mund të shohim janë piktura të viteve 1700 nga autor francez ku shohim tregtar shkodran me një fustanell deri në fund këmbëve duke
pi duhan për shumë. Dhe aty shien detajet e fustanelës. Fustanella ka qenë një krenari kombëtare. Dhe sa më e madhe fustanella, gjë që shkonte 300 dhe nga një herë në 500 pala. Gjë që imagjinoje se sa e rëndë ishte fustanella. Kjo ishte si shenjë e mirëqendjes, si shenjë e pasurisë. Dhe si mund ta bonin këtë në valle që ata ta tregonin sa të pasur ishte, sa e madhe ishte fustanella. Atëherë rrotullonin, rrotulloheshi. Dhe po ta shohësh fustanellat e vjetra, jo të rehat, sepse tiret ne i kemi modifikuar pak aq më tepër duke dashme kërcysh me të jemi pak më të lirshëm në kërcim, po, i kemi modifikuar dhe pak më shumë. Por fustanellat originale janë me 300 pala, që ta shkojnë edhe më shumë, dhe në fund fare janë të qëndisura. Gjë që imagjinojë gjithë ajo copë e qëndisur sa kohë i duhet, dhe shpeshherë sa më i pasur të ishte, kishte edhe perla në fund. Diamante ose perla përgjithsisht, përgjithsisht perla, sepse shkonte me të bardhën. Ishte perla, nuk veheshin diamantat e këto gjëra, por perla është vendosur. Fustanella në fund, por më shumë qëndise. Në rastet veçanta, perla. Dhe kjo gjë, kur valtara të rotulloni, tregonte sa i pasur ishte. Sa më madhe fustanella? Sa më pra, kjo është që është vallja i është përshtatur kostumit. Dhe kostumi valles, valle kostumit? Pa tjetër, pa tjetër. Tani të shohim për shumë po kostumet e jugut që janë të vajzave, të cilët janë dherin fund këmve, i imponon që ato të rinë, në më thënë të tjenë si zonjat, ecin nga dalë, elegant, ndërkohë që djemë të rrotullohen, hidhen, sepse duan të tregojnë pikrisht fustanellën, dhe thash nga, nga elementet e kostumit. Kontrast. Pikrisht. Dhe tani shohim për shumë që pse vallet, vajzat e tropojës kanë një fustanell, po ta kapim, një far, që është një fustan me pala shumë. Shumë dhe po ta shohim, po, të njëjtën gjë, ndodhë të këvajzat, pse nuk ndodhë të këvajzat e jugut, sepse kostumi tyre është dherë në fundë këmbë, pra nuk ta lejon që ti të rëtullo, që ti të bësh levizje shumë të shkathë, ndërko të këvajzat e vajzave të tropojës, ja lejon. Pra kjo është rasti kur kostumi ju ka imponuar vajzës. Kupton? Pra ka rasti që i është imponuar kostumi vajzës. Mm-hmm. Por sigurisht një nga, do më thënë detajet, e si thush motivit është vendi nga ku vjen. Sigurisht, sepse po ta shohim duke shkuar në tropoj, ata do patjetër do të hidheshin nga një gur në tjetrin dhe këtë ata e kanë transmetuar edhe në valle. Pra, vallet tona nuk janë rastësore. Nuk mund të jenë rastësore nëse bëhet fjalë për vallet të vjetra. Nëse bëhet fjalë për arktim siç janë, okay, kemi dhe vallet të tilla siç është Napoleoni për shembull, që është një valle që është e viteve të fundit, e ka marrë emrin se shumë kush për shumë vallën e Napoleonit e konsideron si një valle për ndërt Napoleon Bonaparte që s'ka lidhje, por është për shkak të një banknote të cilët kërcimtari mante nduar. Dhe pikrisht për shkak të saj ka marrë dhe emrin valle e Napoleonit. Ka qenë një Napoleon Flori ose Napoleon, Napoleon Flori, ke besuar se ka qenë një banknotë për i letre dhe mbani në dorë dhe për shkak të saj ka marrë dhe po kjo është valle arktuese. Që dhe valle pra, Tiranës i ka duart këtu. Pikrisht dhe valle Tiranës e mbajnë gjithkohës këtu. Pra dhe nëse nuk e kanë, Napoleoni edhe e kanë duart këtu. Atë ai është imponuar. Po mirë, kush pra, është gjë ka një shpjegim. Nuk mund të jetë pa shpjegim. Por ndyshe do të jetë thjesht arktim. Atëherë kush është lidhja, ç'mund të thoni për një valle tjetër që unë kam mësuar atë valle 45 vjet më parë. Mm-hmm. Më thënë, tani ajo është valle vjetër, 45 mm-hmm. vjetë, kërcet identikisht, po njësoj, si që kam kërcyër unë 45 vjetë më parë, po që është marë si origin dhe filmimet e para, ta saj valle janë bërë në vitin 1938, me filma që i kam filmuar italianët, edhe profesori jonë, Gzim Kaceli, mm-hmm. na i kam suar neve, valja e zyleve, valle zyle, që janë dy plaka, bakri, metalike, po. Të cilë që i ven dy, një këtu, të katër, mm-hmm. edhe përplasen, që mund të thoni për atë valle? Ka ndo influenca jo valle nga fqinjët tanë, nga Turqia, dëgjo, apo është valle shqiptare ose ka në influencë tjetër, apo është e vjetër? Atë, ne, sigurisht, ne kemi valle, shumicat e valleve janë autoktone që nuk kanë influencë. Për kundër dhe jemi ne që kemi imponuar të gjithë fqinjëve tanë, vallën tonë. Se nëse do ta krahasojmë në mënyrë të përgjithshme, vallja jon hidhet është lart, gjithmonë lart. Ke përsëri hidhet lart, shumë lart.
Ndërkohë ata luajnë vetëm këmbën, ne luajmë duart, ne luajmë kokën, luajmë trupi. Pra merr pjesë I gjithë trupi, do të shpjegoj diçka. Prandaj shkon lashësi. Mm-hmm. Kurse ato luajnë këmbët, duan sigurisht të tregojnë shkallësi, por çështja e tyre është pak më e re. Tani vim te kjo valla. E di që shumë veta influencën e quajnë si diçka inferiore. Në fakt nuk është e tillë. Pasi ka dhe valla që janë me influencë, siç është edhe kjo. Një valle që valle e zyleve që është një influencë, pavarësisht është valle shumë e vjetër. Edhe por influenca aty ku mendojnë njerëzit që influenca është influencë turke, po, nuk është e tillë. Influenca është pak më e lartë se kaq. Ashtu, shumë e lartë se kaq, pasi ne mendojmë që kjo vjen nga Turqia, ndërkohë nuk vjen nga Turqia. Kjo vjen nga 12 që erdhën arabët shkuan në Spanjë dhe spanjollët pushtuan komplet Ballkanin. Pra është shumë më e lartë se sa Turqia. Sa shekuj mund të flasim për këtë? Po sigurisht mund të flasim ato shekujt e parë, po themi neve shekullit 8-9. 8-9, ke parasysh aty vitet 700-800. Nëse ne kemi parasysh legjendën që I thonim katallani prej detit që ka dal, në fakt katallani është vjen prej Katalonjës. Ah, Spanjës. Pra është ai katallani. Dhe nuk dinim ta shpjegonin atë kohë se ne legjendat kështu I kishin, por është pikrisht Katalonia, vinte nga Katalonia, pra nga Spanja. Dhe sigurisht këto gjëra, por do të thuash ti po tërësi e kemi mbajtur ne. Sigurisht si çdo komb, gjërat e mira, për shkak ajo ka qenë sigurisht masë diçka interesante për kohën. Po pse kush ndryshim nga vallja turke për këto kanë komplet strukturë tjetër, po ta shohësh, domethënë vallja turke ka komplet strukturë tjetër, po ta shohësh me tonën. Ata kanë komplet edhe ata ka për shkak mbajnë më tepër luk. Nuk përdorin shumë këto. Edhe pjatat. Nuk I përdorin pjatat. Pjatat përdoren si kastanjeta spanjolle. Janë kastanjeta spanjolle. Po, po. Këto janë, po ti shohish, janë shumë identike me kastanjeta spanjolle. Pra s'kan lidhje me anën e turke. Pra që do thotë që është më e vjetër se sa kjo. A ka influencë? Sigurisht ka influencë. Por ta thash ndonjë nuk duhet na vit turp na influenca se influenca në fund të fundit do të thotë që ka pasur qytetrim. Lëvizje. Ka pasur lëvizje, sepse ku ka qytetrim, ka edhe influencë. Po. Oh. Neve a kemi dhënë dhe kemi marrë. Se nuk do të thotë që vetëm kemi marrë, po dhe mund kemi dhënë. Sigurisht që ka valle nga më të ndryshme që kemi dhënë. Për shembull, po të themun ty për shembull janë disa valle që sot neve po I njohim si valle maqedonse shpesh. Ke përsysh, vërtet Maqedonia janë valle slave, pra nuk mund të ketë stilin e Kosovës. Po. Por ata e kanë marrë si të tyrën se ka influencë nga Kosova, pra janë disa valle që janë më të gjëra, gjë që nuk të ngjit as pak me vallet slave. Po. Oh. Pra kjo është që ne I kemi imponuar atyre. Dhe sigurisht është stili I Kosovës që ne e kemi gjithsesi në veriun e Shqipërisë. Mm-hmm. Kjo është pra domethënë nganjëherë ne kemi influencuar tek tuajt sigurisht atë që kemi pas ne më të mirë, edhe ata kanë influencuar tek ne, nuk është. Oh. Nuk është kjo, nuk duhet na trëmb nganjëherë. Por ama duhet ta dimë të vërtetën. Mm-hmm. Siç për shembull kemi edhe një valle që meqense folëm tek influencë, kemi edhe një valle e cila është pothuajse ballkanike. Pothuajse në gjithë Ballkanin, që është vallja e Katyushkës. Ndërkohë rinia shqiptare pëlqeni gjë të tillë atëherë derisa e pëlqen, pavarësisht se kjo është një influencë ballkanike. Pra pothuajse Ballkani dhe gjithë Ballkani është pothuajse në sherr për këtë gjë. Pasi Bullgari thotë është Bullgare e jona, Maqedonsi thotë është e jona, Serbi po ashtu. Domthon slavët po faktikisht muzika e kësaj valle është jo muzika se si Tuman Kuqja është vallja arbëreshe. Tu ka një ndryshim. Muzika se si ne e luajmë, sigurisht ne japim karakterin shqiptar. Pra kupton neve gjithsesi dhe kur notat e muzikës janë Tuman Kuqja që është vallja e arvanitasve të Greqisë. Tuman Kuqjave sigurisht. Atë po atë do të them. Pra ne edhe kur kemi influencë, se po ta shohësh vallja ka influencë, ka atë kërcimin slav pak a shumë. Ke përsysh? Që ka një influencë, nuk është I gjithi, por ka një influencë. E kupton? Ne po flasim për këtë që ka një influencë. Por dhe kur kemi influencë, ne nuk influencohemi plotësisht sepse ne kemi nota të forta kombëtare. Pra prapë japim nuancën tonë kombëtare. Dhe nëse ti do t'i vesh sepse edhe neve quajmë Katyushka, ata e quajnë Pajdushka. Kupton? Dhe është pothuajse e njëjtë. Po ashtu edhe në Bullgari, hapi bile, hapi jon, hapi I valles, është thuajse I njëjtë me thuajse identik, por ne kemi stilin shqiptar. Po. Pra dhe kur jemi të influencuar,
ne u i japim karakterin tonë. Po shumë valere, është një vale 5 vjeçar, 10 vjeçar. Kjo është një vale viteve, jo, nuk është fare e re, themi në 10-15 vjet, por mund të ketë edhe diku te 30-40 vjet, po them, 40 vjet, po ka. Është në përpjekjet, si më thon kjo, është përpjek bilet të futesh edhe në festivalin Gjirokastër, po që nuk u lejuar. Pikrisht për këtë nuk u lejuar, sepse vetë emrin të shpjegon Katjushka gjë që dhe mirë po rinia pëlqen, asgjë të keqe s'ka, por të paktën ne duhet ta dim po që kjo valle nuk është valle autentike që për Shqipëri. Tani dalim tek valle që për ne të gjithë e duam dhe këtu kemi jemi ne influenca e tyre që është për shkakun që hapi më i thjesht valle pogoniste. 78. Po. Valle pogoniste. Ta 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 tim katërt. Tintra, tirita, tintra, ta, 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 dum, ta, ta, ti, ta, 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 ti, ta, katët, katët. Qa ndodh me pogonishtë? Êshtë një hap që normalisht qa ka ndodh tash me studiusit në përbot. E kanë parë që kuj hap po thuj se ndodhët në gjithë vendet e Balkanit. Në gjithë vendet e Balkanit ndodhët, por ata gjithmoni hapin një emërtim. Ndërkohë ne e kemi identifikuar këtë vite më radh si vallja pogoniste. Është para ku ndodhet pogoni tashmë? Se pogon do të ndodhet diku. Ndodhet pikërisht në Çamari. Në aktualisht sot gjysma e pogonit, po është një lugina pogonit, e pse është gjysma është në Greqi, gjysma është në Shqipëri. E kupton? Aktualisht tani. Por më parë ka qenë gjitha në Çamari. Studiusit paktën, që nësi që nga kanë tregu se ne sigurisht jemi i referohemi disa studiusve tanë, nga kanë shpjeguar se ka shumë mundësi që ajo zonë e ka marrë emrin pikërisht nga valja dhe jo valja nga zona. Pra që valja në vetë vete ka qenë shumë e lashtë. Dhe është ky hap që thuaj se në gjithë Ballkanin ekziston. Por gjithmonë ata i kanë vënë një emër tip sepse e kanë ndërtuar me vallet e tjera dhe nuk e kanë identifikuar si vallja filan. Dhe sigurisht studiuesit ballkanik e kanë quajtur si një trehapshi ballkanik që quhen ata. Ke përsosh? Por studiuesit tan, edhe un nga sa që shoh stilin e vallës, ajo është një influencë shqiptare. Do të më thuash ti pse? Okej, okay, le ta marrim që është slave. E para slave do të luim me atë rritmin, gjë që e përjashton që në momentin e parë. Me dy fishin e shpejtësisë edhe të... Që në momentin e parë, slave nuk është, po slave të kanë si hapë. E kanë, no? Po e kanë si hapë, e fusin në ndërmjet, që e bëjnë pak si stil, trën e bëjnë, po nuk është slave. Pra ata janë të influencur nga kjo. Pra përjashtonë slavet nga kjo. Tani marim grekët dhe shqiptarët. Qëfar kemi të përbashkët me grekët dhe shqiptarët? Të ndajmë valet. Dy nga valet më të famshme që janë grekesht, Çamiko dhe Arvanitiko. Përgjithsisht, gjithçka në kulturën e pirit veriut që kanë ata, është influencë nga Çamiko. E heqim dhe këte. Shkojmë tutje dhe shohim për shumë influencën që është e përbashkët, e fustanellës greke që është e shkurtër dhe e fustanellës shqiptare që është E gjatë. Gatë deri në fund këmbëve. Ju thash një element përpara që ne, duke dasht për të treguar që fustanella sa e madhe është, pasuria. Sa, po pra sa i pasur jam unë, ne gjithmonë mundohemi që ta shpjegojmë këtë gjë. Atëherë, nëse do i referohemi fustanellës greke është e shkurtër, kështu që nuk ka pse të ngrej këmbët. Ndërkohë hapi origjinal i pogonistës është hapi parësh në tokë për djemt dhe hapi dytë është që hudh dhe hap fustanellën. Për djemt është i tillë. Për vajzat është pse? Sepse ai imponon kostumi. Pra hapi është i njëjtë, po tani nëse do ta bënim me kostum shqiptar, do ta kuptojë më njëherë që ky e bën për të hap fustanellën. Ndërkohë nëse do ta bënte ai, fustanella është e shkurtër dhe nuk e ka atë efekt. Përkundër se mund të ketë një efekt të kundërt. Po, negativ. Ke vetë ç'ndodh? Po prap tek fallja pogoniste, shpeshherë ato futen dhe duan të rrotullohen. A kupton? Po prap futen nga mbrapa. Pra e bën prap efektin e fustanellës gjë që nuk ta jep kjo. Pra, edhe studiosit tan. Por
të gjithë dinë që jemi ne që kemi influencuar tek ajo. Sigurisht askush nuk është 100% i sigurt, por sigurisht ky është hapi më i vjetër në Ballkan. I bëhet fjalë për vallën pogoniste. Por i referohemi një hapi tjetër, të cilin po prap i kemi imponuar në Ballkan, sepse ta thash vallat e tjera siç ishte valli i Anusëve, Slavës nuk bëhet fjalë se askush nuk e ka. Po. Ai është një vallë autentike, është vallë e malësisë madhe, askush nuk e ka. Valle dyshe Dibrës, burrave. Valle dyshe Dibrës, askush. Rajca. Janë ca gjëra të cilat nuk i kanë net, pra domodin nuk mund të, për ato që s'ka askush ne nuk mund të diskutojmë. Tani un atë që desha që të ndriçoj, është pikërisht këtu ku ne duhet në një farë mënyre të mburëm, të rrim krye lart, edhe nëse ne kemi influenca siç ishte ta thash vallja e Katyushës, por edhe kur ne kemi influencuar. Kemi një hap tjetër që është vallja e Hasanagës. Është një hap, po thuj se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ka që është hapi? 6 pika ka. 4 hapi që thyrë. Po, po kjo hap, ta shofish, e kemi imponuar në Balkan. Shikojet e këne, ka emërtimin vallja Hasanagës. Po të sikur dilni dhe të lexoni legjendën Hasanagës, është shumë interesant. Hapi të regon gjithë shka. Ndërkohë, futë tani këtë hap në valet slave. Sepse, ta thash, ju a kemi imponuar aty ne. Po. Nuk rrinë. Sepse është hap shumë i rëndë. Është hap shumë i rëndë. Gjë që i përket jo ati elementit festiv. Jo, po. Sepse ata elementi slav që bazohet është në bazohet në dinamik festiv. Letësim. Festiv, ka fest aty. Ato duan të festojnë, nuk e kanë rëndësi se çfarë ka hapin vetvete. Ndërkohë që ne kemi ndërkohë që kjo ka një histori kemi rituale, vetvete. Kemi kjo ka një histori dhe prandaj pra, për teleshikuesit tanë është shumë e rëndësishme kjo. Ky si detaj. Një nga detajet që na dallonë me kulturat fqinje. Po kjo është ajo që ndoshta na bashkon deri diku me kulturën greke. Jo, jemi ne bëhet fjalë për kulturën greke. Sot, mos të disë, askush nuk e dinë se çka qenë kultura greke para 3000 vjetësh. Pra, do më thënë, ajo që si tipike shqiptare, nuk është vetëm argëtimi që bëjë një pjesë të vogël kulturës tonë, po më tepër bëjë ritualet, historia dhe ngjarjet. Ndërkohë që në valet slave, po flasim për festim për gjithësi. Ka, po, sigurisht, ata i referohen më tepër festës. Ke pesush, pra, ata i referohen më shumë. Pra, nuk është se ata duan të shpjegojnë diçka me atë. Gjë që tregon që sigurisht janë më të ri. Janë më të ri. Ndërkohë vallet tona tash janë më të lashta. Janë më të lashta sepse duan të shpjegojnë diçka, kanë dashur të shprehin diçka atëherë kur ata nuk kanë mundur të komunikojnë. Si vallja Gjamës. Sigurisht mund ta thuash për vallja Gjamës. Po tani ajo është domethënë tek ne është më tepër një legjendë, pasi të gjithë ne e kemi, domethënë kët si ritual është ai, mund mos i themi valle në vetvete. Është një ritual. Ai është një ritual i lashtë. Dhe të cilin në Ballkan me sa çdi un nuk e kanë, sepse burrat gjamën e bëjnë gratë gjithandej. Pra për burrat do të ishte shumë e rëndë. Kjo gjë pra kur, por te ne e kemi, por nuk e kemi në gjamën si gjamë për të qaj, si ta themon ti një qarje ordinere, për njerëz si po për diçka, po diçka. Po pra, por hyn në fushën e ritualit. Se unë faktikisht në vitin 1991 kur jetoja në Spanjë, një koreograf spanjoll bëri një hulumtim në kulturën dhe historinë e vjetër e lashtë spanjolle dhe gjeti edhe atje. Vallën e vdekjes që ishte bazuar në një ritual. Pra, në bazë të saj që është origjinale, unë kam kërcyer vet. Sigurisht. Tregon që në mesdhe, ndoshta, ka qenë një ritual që vazhdon të edhe, ne dhe kemi mbajtur. Ne e kemi. Ndërkoj që atyri është dumur në shekullin e dytë e tretë. Po, kjo nuk ekziston venit shqinje, për shumë. Gjama nuk ekziston. Është ritual, më shumë është ritual se sa valle, po të thush në vetë vete, por sigurisht, por le ti referohemi, le të rrim tek valleja. Se ne kemi shumë interesant dhe vetë termin valle. Termi valle. Po të shovish, ti shkon, njëri thot dance, tjetri dance, tjetri movement, lëvizje. Pra, çdo gjë bëhet fjalë për diçka që nuk është se shpjegon diçka. Pra, është hare. Le të themi i referon movement, siç thotë ti. Është lëvizje, pra hare. Çfarë do të thotë? Valle. Valle.
janë dy kuptime prandaj. Val. Po. Dhe vlon. Ah. Val, që val, që valon. Pra, të dy kuptimet, po t'i shohësh në vallet shqiptare, i ke të dyja. Pra, shpeshherë i ke shumë të qeta dhe val, shpeshherë i ke duke vluar. Pra, ka shpjeguar komplet që me një fjalë, me një fjalë. Pra, do më thonë, tek populli jonë, po të hysh, do shikosh shumë lashtë. Ne kemi qenë detajist në disa gjëra. Dhe kjo, të paktën ky emër na ka mbetë, dhe është i veçantë, askujt nuk i referohet, askush tjetër nuk e ka këtë. Nuk e ka as si shpjegim, por nuk e ka as si emër të përbashkët, si emërtim të përbashkët. Pra, jemi munduar që t'i marrim ca gjëra, edhe duhet t'i ruajmë ato gjëra. Mm-hmm. Por unë nuk jam kundra dhe me arktimin, dhe me arktimin që janë sot, por duhet gjithmonë t'jemi të kujdesshëm për të mos e servirur si një vallë tonë. Si që janë për shumë vallët tallavasët. Unë nuk jam kundra, jam në ato dhe të dy bashkë me na futani tallava kërcim gjithë ditën apo që po. Po patjetër. Ne pa makineve të kënaqur. Ama nëse unë e tallavan e trajtoj si një vallë shqiptare, kjo nuk më falet. Tallavaja është tallava vetëm thjesht për tu arktuar. Pra nuk duhet sepse valla shqiptare ka autenticitetin jo vetëm thjesht si valle, por nesër pas nesër brezat do të hyjnë do ta zbërthejnë edhe më shumë. Ty tregoj një detaj tjetër për vallën e Malësisë Madhe. Që studiuesit është e vetëmja valle që ka hyrë në vallet liriko-erotike. Të trashëgimisë botërore. Jo, studiuesit tan e kanë cilësuar si të tillë. Liriko-erotike. Liriko-erotike. Shiko. Dhe më thonë, breza tanë kanë ditë dhe të bëjnë tila gjëra në mënyrë të fshehur. Apo jo? O shumë interesante kjo, pasi kjo valle, ju e keni kërcyer disa herë, po i shpjegoj disa momente. Ku qëndron erotizmi dhe valle është shumë e lashtë, kjo është absolutisht e sigurt, sepse kjo është një valle që është e dokumentuar bile në shekullin, me sa që di una, të paktën janë gjetë disa dokumenta, në më thonë që për këtë valle, të cilet e cilësojnë që një valle pa muzikë, pra bëhet vetëm me florinë që ka gruaja, që kërcen sh, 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 ai është ritmi. Sigurisht ne tani në kohët, sot me i kemi shtu nga njerë dhe daullë. Lodrën. Për ta bërë pak ma dinamike. Tupanin, i themin Kosovë. Po, tupanin, ne nuk e kemi lujtur si valle, pra për shumë Panajot Kanaçi e ka hypur në skenë. Nuk e ka lujtur si valle, e ka lënë ashtu autentike, por ka fut elementin spektakular, daullën, që t'i jep të dinamizën, se mase në skenë nuk do t'inglon të aq dinamike, sa që në të vërtet, kjo valle e ka brenda. Na shpjegoj çik. Ja, të shpjegoj unë se ku është. Për shembull, ajo zonë, po të shkonin në atë zonë, mbi Shkodrën, atje janë vajzat që zgjedhin djemt. Dhe jo djemt që zgjedhin vajzat. Ah, vajza e fton djalin. Është vajza që zgjedh djalin me të cilin ajo kërkon që të lidhet. Si ishte rituali asaj kohe? Vajza kishte një shamit veçantë, në të cilin qëndiseshin inicialet e emrit. Dhe nëse një nga djemët i pëlqente ajo, i hipte të shamin. Ishte kjo që e zgjidhte atë. Dhe nëse djali e merrte këtë shamin, do të thotë që ai pranon, por ishte vetëm e saja. Dhe të gjithë shoqet e dinin që ky djal ka shamin e kësaj vajze. Pra shamia ishte kthyer në një simbol. Tashmë kush zotronte shamin e filan vajze, ishte si thosh i dashur i saj. Interesante është në këtë valle pikrisht kjo. Tek valle që pra, valle altar i mirë bënte që të fitoje zemrën vajzës. Po mbase pra, por për shumë shqiptar do ishte fantastike që tani bëuni valtar të mirë, mësoni vallën se më të mirë, sa ashtu do ju pëlqejnë vajzat. Ja t'ia shpjegojmë tek se ku qëndron erotizmi kjo. Po ta shikosh vallën vetvete, djali hyn dhe don ti rrëmbej shamin vajzës. Pra po ta shohësh me don ti rrëmbej me çfarë po çfarë i ofron ai vajzës, sepse vajza është ajo që zgjedh. Po. Dhe po ta shohësh duart janë gjithmonë kështu. Edhe hop, pam, pam, hop. Ke parasysh? Kaj, nëse ke parasysh, ai përplas duart për të tërheqë vëmendjen. Pam, tram, tam, hop, pam. Çfarë simbolizon kjo? Atëherë ai thot në lashësi po të shohësh në periudhën ku bëhet fjalë, valla, kjo ishte që do të shkojmë të rrokullisemi në lëndin së bashku. Dhe unë do të shqoj ty në qiellin, pra qielli kishte disa në kont, më para kishte disa shkallë. Që pra do të shkojnë në shkallë më të lartë. Pra që ne të dy së bashku
ikim në qiellin e shtat, le të themi. Po, po, po. Pra, ky element e ka përcaktuar këtë valle nga studiojtë e tanë, siç ka qenë Ramazan Bogdani dhe Skënder Selimi. Të dy kanë rënë një mendje, po dhe të tjerë sigurisht, por këto të dy të paktën që merreshin me koreografinë, që kjo të cilësohej si një valle liriko-erotike. Është e vetmja valle që kemi liriko-erotike. Të tjerë kemi valle liriko, valle epike, liriko epike, ke përsëri kemi shumë valle të tjera, po kjo është e vetme që është përcaktuar shumë interesant. Pikërisht për këtë element, sepse ky element ka qenë që ata me krenari ju a shpjegonin se pse e bëjnë këtë element. Pra vet ata valltarët që e barsnin këtë valle e dinin arsye, pra sepse ne kemi shumë valle të cilat ne i dim, por nuk e dim çfarë barsin vetvete. Pra nuk e dim se çfarë lëvizja kanë vetvete. Atëherë, cili është roli i ansamblit shtetëror të këngëve dhe valleve popullore, jo vetëm për mbajtjen e kësaj tradite, për paraqitjen, por për mbi të gjitha për çimin e traditës. Është një rol shumë i rëndësishëm, besoj apo jo? Sigurisht, ansambli është në një pozicion vërtet delikat, le ta themi. Dhe që du na lind për detyrë që të ruajmë me shumë rigorozitet çdo gjë. Por në ansambl nuk janë thjesht lëvizje folklorike, pra siç vjen në fazë festivalin Gjirokastrës, po janë ato folklorizma të cilët janë ndërthurur një koreografi artistike që pedagogët tanë më përpara i kanë bërë që të ishin edhe skenike. Pra jo vetëm folklor, por dhe skenike për spektatorin. Mm-hmm. Tani kjo gjë i bëri vallet tona që të kishin një dinamizëm papar. Sigurisht, pasi ato e kishin dinamizmin, por e ndërthurur kjo në koreografi i bëri që vërtet të jenë valle spektakulare, siç është për shembull vallja në garë, që kudo që ne dalim, ato janë me motive të dibrës. Motive të dibrës ti mos ta fusësh në koreografi fare, janë motive spot spektakulare dhe nuk mund të thot askush që ka një influencë të askujt rreth rrotit. Pra, këtu jemi diçka që përkundërzi hapim gjoksin dhe jemi krenar për atë që kemi. Çfarë është bërë me vallën në garë? Pra, çfarë është bërë me motivin e vallës në garë? Pra, a kemi ruajtur ne? Apo është ruajtur rigoroz tash zbërthesh vallën, çdo motiv është aty. Është motivi i dibrës. Shifet qartë. E vetme gjë që ai ka bërë që këta njerëz, të cilët mund të kenë qenë dy individë atje, dy i ka futur në garë pra me njëri tjetrin dhe kanë bërë një spektakël të paparë. Pra kjo është ajo çfarë koreografët tan janë munduar të bëjnë dhe që ne na lind për detyrë që t'i ruajmë. Mm-hmm. Që t'i ruajmë dhe sigurisht gjithmonë t'i referohemi burimit. Pasi ju e dini ne kërcitarët na pëlqen të fusim pak nga vetja. Ne e kupton kështu. Pra ne mund të fusim anën shpirtërore, por nuk do ta lëvizim motivin. Qëse do flasim për shtrirjen gjeografike, se po flasim pak a shumë për shtrirjen historike. Po, që është më tepër si shtrirje vertikale, domethënë si përqendrim vertikal. Qëse të flasim për shtrirjen gjeografike. Po. Kush është diapazoni i ansamblit shtetëror këngëve dhe valleve popullore? Ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve popullore ka një repertor të jashtëzakonshëm, sigurisht. Ai përfshin të gjithë trevat shqiptare. Kur them përfshin të gjithë trevat shqiptare, bëhet fjalë jo vetëm për Shqipërinë, nuk bëhet fjalë për asnjë nga zonat e veriu Shqipërisë mesme. Kosova, Shqipëria, por tani bëhet fjalë edhe për Kosovë, Maqedoni dhe Malci. Pra kemi edhe nga Brezili. Po për Tejdetit kemi patjetër edhe valle arbreshe. Pra që kemi valle Greqia, patjetër folëm për. Kemi bëhet fjalë për valle, është nuk kemi fjalë nga Greqia, por kemi vallën Çame. Valle Osmantakes është valle tipike Çame. Edhe është një nga legjendat që ne na bën krenar dhe ajo zbërthen gjithçka, po të shohësh. Shpeshherë ne e shohim këtë valle të interpretuar dhe nga grekët. Por çuditërisht dhe ata nuk kanë arritur t'ia heqin emrin. Do një valle e Osmantakës. Një valle legjend, një valle e cila sigurisht legjenda thotë se ishte po të jetën. Pra ai ishte dënuar me vdekje, do ta varnin litar. Shprehu dëshirën e fundit, dëshira e fundit ishte të kërcente vallën e tij. Aq shumë i pëlqeu vallja vajzës së ati mbajtit e saj kosë, ne temi ati
pashajt të zonës, sa i tha të lutën fali jetë më ta, sepse ky që nga valtar. Nuk mund të, pra, valtari mirë, si që theti, nuk është vetëm, por të shfruton dhe jetën nga njerë. Po, shumë mirë, shumë mirë. Po tani po flasim për valen, nga ana profesionale, si për zgjidhen valtarët e ansambli shtetëror, çfarë cilësisht duhet kenë ata? Atëherë, kryesorja tek valtari i ansambli shtetëror do të jetë përshtatja e karaktereve. Pasi, Veriu ka një karakter të ndryshëm nga jugu, po ashtu dhe nga Shqipëria mesme. Pra kemi tre karaktere të ndryshme. Dhe përshtatja nga njëri karakter në tjetrin, sigurisht kjo është një nga vështirësitë më të mëdha. Pse pedagogët tonë ngulnin këmbë që neve shpeshherë ishim dhe në klasike dhe në popullore. Kjo që ne të mund të dilnim nga njëri, si thosh, karakter, përshtatëshim për tjetër. Prandaj ata ngulnin këmbë. Dhe sigurisht që kjo na kishte bërë mirë dhe duhet të ngulim këmbë ta bëjmë gjë të tillë. Tani, përzgjedhja bëhet pikërisht këtu, pra dallimi kryesor i një valltari që për kjo koincidon, sepse në fund të muajit ne për shkakun kemi një pranim të disa valltarëve të ri për në ansamblin shtetëror. Kemi një konkurs, po, patjetër. Dhe një nga detajet që është në këtë konkurs është përshtatja me karakteret. Po mirë, duhet të jenë valltar me shkollë apo mund të jetë cilido që mund të jetë konkursi i hapur apo vetëm konkursi është i hapur. Por pse në një farë mënyre padashje ata që kanë shkollë kanë një prioritet, jo sepse ata kanë shkollë. Sepse është pikërisht kjo që thash, sepse ata mund ta kenë më të përshtatshme lëvizjen nga njëri karakter tek tjetri. Pra, telespektatorët tan nga diaspora janë në gjendje, mund të jenë gjendje që të vinë në... Pa tjetër, nëse do kenë kohë të mjaftueshme për të regjistruar, se më duket se janë mbyllur regjistrimet, kështu që sepse në fund të muajit regjistrimet janë mbyllur, por në fund të muajit është konkursi. Megjithatë, konkurset bëhen vitin tjetër, bëhen mas dy vitesh, konkurse ka vazhdimisht. Ajo çfarë është e rëndësishme? Është të thësh kalimi nga njëri karakter, aq më tepër kalimi nga karakteri i Veriut në karakterin e jugut. Që janë pothuajse ka ndryshim, ka ndryshim shumë dhe s'do të jenë njësoj. Spektatori duhet ta shohë ndryshimin, jo sepse ti ke ndryshuar kostumin. Pra, edhe nëse ti je me të njëjtin kostum, ai ta dalloj që oh, kjo është një vallë tjetër, edhe thotë që kanë vallë njësoj, sa ai mund të mos a di motivin. Po i duket vallja me të njëjtin karakter me oh, që kanë vallët njësoj. Kjo s'do të ndodhi kur, sidomos tek valltarët e ansamblit kombëtar. Çfarë bëni juve për promovimin e valles ose folklorit ose kulturës kombëtare brenda Shqipërisë edhe për më tepër ajo që na intereson ne jashtë Shqipërisë në portreve të tjera. Nuk po flasim tu vetëm Ballkan apo Italinë si Kalabri, po flasim në botë. Sigurisht aty ne kemi një staf që merret me këtë, por nuk mjafton. Se cili nga ne bëjmë promovimin e valles popullore shqiptare. Kjo sepse edhe na jep kënaqësi, na jep dhe krenari. Janë dy gjëra. Pra jo vetëm thjesht punë, pra nuk e kemi marrë ne vallën popullore thjesht si punë. Pra ne do të bëjmë punë dhe kaq dhe do të kthehemi në shtëpi. Jo, sepse me të vërtet ne e ndjejmë. Jemi bërë një shtëpi, sapo e the, un jam rreth 35 vjet në atë trup. Dhe për mua është bërë një shtëpi, është jeta ime. Ç'ndodh? Po thuj se gjithë ne, kudo që shkojmë, ne mundohemi që t'i shpjegojmë qoftë huajve, qoftë shqiptarët, element të vallës popullore shqiptare. Unë personalisht, meqense tani kam edhe detyrën e koreografit të ansamblit, shkoj pothuajse në gjithë botën dhe mësoj përveç shqiptarëve të huajt dhe janë shumë të huaj që din valle popullore shqiptare, që mund të ndinë mbi 15-20 valle. Pra çdo vit, jo më tepër sa dje, ka qenë një grup amerikan të cilit ishin duke kërcyer vallën popullore shqiptare tek kalaja e Tiranës. Pra, do më thënë, përveç... Dhe kanë qenë në Vlorë, kanë marrë pjesë në festivalin folklorik Aulona, internacional, dhe ata kanë qenë me një valle shqiptare aty. Sa më mirë. Britaninë e Madhe thuhet që jemi diku ka 100.000 shqiptar, edhe komunitetet po organizojnë gjithmonë dhe më tepër, sidomos nëpërmjet muzikës, këngës, edhe për më tepër valles dhe kostumin popullore. Ke ndonjë plan? Ne si institucion jemi shumë të vëmendshëm ndaj kësaj. Pra ne nuk po fokusohemi thjesht në një spektakël të themi të valles popullore shqiptare, por në një edukim qoftë edhe të brezave të ri, po të shohësh
pothuajse në çdo javë ne kemi përveç faktit që ne dalim, promovojmë kulturën, mësojmë vallën popullore shqiptare për diasporën për tjerë, por mësojmë dhe brezat e ri në shkollat shqiptare. Të njëjtën gjë ne mund të bënim nëse do ta kishim një ftesë për shkakun nga disa shqiptarë të cilët mund të kenë një komunitet atje ku mund të jetë një shkollë që fëmijë ata leta kinë parasysh të paktën ato hapat bazë të disa valleve shqiptare, siç për shembull vallja Pogonishës, si thamë, vallja Kuksit që është. Ne nuk e zum në gojë, po vallja Kuksit është autoktone. Nuk mund të themi as kujt tjetër. Është shumë e thjeshtë. Gjithë. Pra, neve mund të bëjmë edhe shumë valle të tjera, sigurisht kemi. Një kam valle Rajcës, për shkakun që është, po prapë jona që është. Shumë e bukur që prap është e thjeshtë edhe për brezat e ri. Pra, këtë gjë që ne po bëjmë tashmë kemi filluar, a institucioni jon ka disa vite faktikisht, po bëhet një 2-3 vjet. E re është, por të paktën kemi filluar dhe po e promovojmë në shkollat e Tiranës. Pra shkollat 9 vjeçare të Tiranës, të paktën një herë në javë ne shkojmë, çfarë bëjmë? Bëjmë një shfaqje ku përfshijmë fëmijët, të cilët i kemi trajnuar më parë. Pra kemi bërë një trajnim, pak a shumë shkoj unë bashkë me ja 2-3 vallë të tjerë. Bëjmë një trajnim të atyre për disa valle, me një koreografi të thjeshtë që edhe ata mund të përfshihen me ne. Dhe kur shkojmë japim koncertin në shkollën 9 vjeçare, ata përfshihen, bëjnë pjesë dhe kjo gjë i ka bërë fëmijët të jenë, domethënë, shumë të prirur për ta pranuar domethënë këtë gjë dhe për e mirëpresin dhe me ziç presin të jetë ansambli pjesë, si më thonë, e kurikulumit të... Pra po flasim këtu që janë, është diçka shumë interesante, se për njësi... Pra, se ne po bëhet fjalë që këtë ta fusim të ta bëjmë, pra kjo është një projekt, por bëhet fjalë që ne ta bëjmë këtë një projekt të përhershëm. Pra ne po është një, pra është një projekt pilot, le të themi kjo, të cilin ne po mundohemi që të edukojmë brezat, sepse këta breza do jenë edhe nëse pasen spektatorët arsh. Pra këto ne po ju edukojmë me kulturën popullore. Këta do ta kërkojnë këtë gjë, që tani po e kërkojnë. Edhe këtë duhet bëjmë edhe në për diaspor ku ata janë më të grumulluar, se ti ne nuk e dim ndërmarrja ata nuk mund të kenë. Ose mund të kenë një shoqëri të tyre të cilët mund të na ftojnë dhe neve her pas here, siç po bëjmë në Ukrainë, të cilën të paktën po fillojmë që muajin që vjen, mund ta bëjmë edhe diku tjetër, siç është Britania e Madhe, Belgjika, Franca, Amerika, Gjermania, sidomos se dhe ajo që është më e rëndësishme që ne gjithnon ngulikëm, pse kush ndryshimi midis valeve që grupi e ansamblit kombëtar bën dhe po themi në një grupit amator bën, sepse ne të gjithë pasi mbarojmë valen u a shpjegojmë pse kjo valle, se që u mundova të bëj disa ndërhyrje, pse kjo valle është e jona ose pse është e influencuar. Ka influencë, si që thash, ka influencë, edhe ne nuk ka absolutisht asgjë, por pse ka influencë? Sepse mund, sigurisht edhe ne kemi pëlqy disa kulturat, pra ka këmbim kulturash. Ju a shpjegojmë do më thonë atyre dhe kjo është the mund ndryshimi midis një amatori cili e merë një valet dhe ajo që është ma e keqe që unë kam parë për shumë, marrin valet të ansamblit ashtu të punuar, a kepër sepse bruto, një valtari ansamblit dhe ju që keni qenë pjesë të ansamblit, ju e dini ku është motivi dhe ku është përpunimi apo ndërthurja midis njërit motiv me tjetrin. Ndërkohë, pikrisht kjo ndërmet intermezzo merret si motiv. Dhe ky jepet në po, kjo e dëmton sigurisht, se kjo intermezzo është thjesht për të lidhur njëri motiv me tjetrin, pra po i themi ne njërin fshat me fshatin tjetër. Pra ky fshat ka lëvizjen e parë, fshati tjetër ka lëvizjen e dytë. Dhe panajt kanaçi ka dashur të bëjë përbashkët që të kenë një efekt skenik më të bukur. Atëherë ai ka bërë një intermezzo në mes. Pra në çfarë mënyre YouTube-i jo vetëm që ndihmon, por edhe dëmton disa herë. Po dëmton sigurisht. Kur e keq interpreton dhe kopjon. Sepse ç'ndodh? Kjo intermezzo ndodh që shpesh herë se panajt kanaçi sigurisht e ka bërë që e ka parë ai nëpër vallet e tjera. Pra ai është influencuar më sa. Dhe këta e marrin këtë për autentike. Ëh. Dhe pikrisht kjo nuk duhet marr. Duhet pikrisht to duhet të pastrohen, si thosh. Dhe ç'ndodh ato merren si valle ose ka qenë për shkakun raste valleve tash që s'do hyjm, kanë qenë raste të cilët jo dinin influencën e kohës. Do të fusin patjetër boshtin e partisë në atë kohë. Edhe pikrisht
ai manovronte nga njerë me këto. Tani shbër, ne këte marim si një bazë, jo, kjo është ajo çfarë. Ajo kërcimi i Shqipës e një tjetërën që, jo, si mund të interpretojmë atë gjëna? Kërcimi i Shqipës tashi, ajo për shumë po të shosh në, në original, pra ne kemi këtu. Pa ne jote vetëm thjesht nga këto, këtu, e i ka bërë vahet të pra. A i këtu nuk ka në interpretim të madhë, vetëm thjesht nga durë, tu i ka ullur, e ka ullur Shqiponjë. Nga përësysh dhe, ky është interpretimi, sepse ne e kemi në originalitë. Kemi, por, ajo qëfar ne kemi në original, do më thonë, ajo që është më tipiket e ne, është valja Sokolit, se sa valja Shqipeve. Valja Shqipeve u bëhe famshme, po valja Sokolit, që është në Tropoj, ajo është shumë e lashtë. Dhe pikrisht, motivet i ka marrë nga jo valje, që pa najot kanaci i ka interpretuar si valja e Shqipeve. Ka, pra, ka influenca me disë saj dhe i ka shku në, në zonën në Tropojës dhe ka hy pak në Malsinë e Madhe. Pra, ka, ka marrë të dy. Pra, nëse unë do t'i shpjegoja, levizit një nga një do t'i shpjegoja se cila është influenca Malsisë Madhe dhe cila është e valës. Nuk është aq i lehtë që ti jesh koreograf ose të bësh valën popullore shqiptare, mund ta bësh për argëtim ose për ide një tjetrën, po që me të vërtetë ta mbash atë nuk është aq e thjeshtë sa që të shikosh një video në YouTube, po jo sigurisht, e ta kopjosh e të jam sepse ti nëse në, për shembull ja po flasim për valën e Sokolit. Valla e Sokolit është origjinale dhe në, në Tropojë sot e din tash ti nëse ti do ta trajtosh këtë sepse si një valle e shqipeve, ke për valle e shqipeve sigurisht ishte ideja pa natë kanaçit. Se vjen nga Shqipëri se ta thash të Malsinë të Madhe kanë këtë. Ndërkohë Malsinë e Madhe kanë këtë, kurse ata kanë këtë që është po, kjo është valla e Sokolit. Ha? Pra vërtet ty duket i soj. Ndërkohë, ky detaj aq i vogël. Është detaj kaq i vogël, po ç'a ndodhte? Ai thriste zogun me këtë. Po. Pra Sokoli është një zog, me sa di unë, emri është emërtim shqiptar, nuk e di se si pa. Se si është emërtimi Hook i thon anglisht, the hook. Nuk jam është është, qar, është një zog i grabiçar, është zog po, grabiçar. Është zog, po është zog shumë i veçantë ky Sokoli i Tropojës. Ata të Tropojës e dinë më saktë. Por që është interesant, në më dhëmë, pra, a i lidi këto dy detaje të Malsisë Madhe me Tropojën dhe bëri Vallën e Shqipëve. Pra, po ama ne duhet të dim të ndajmë. Pra, aty janë të dyja. Por ne duhet të dim të ndajmë dhe të jo t'i marim si shablon. Po. Të shi vërtet neve na pëlqen. Por duhet të dim, duhet të dim që është e vërtet. Ashtë. Edhe në fund, fundit, nëse e vërteta na pëlqen, apo s'na pëlqen, në rasin konkret është shumë e bukur bile e vërtet, sa, sepse janë dy, të dyja në më thënë që shpjegojnë për një zëtë dhe të regojnë se shikojë që kjo valja e Sokolit është një mardheni me disë zogut dhe njerëjut. Por të është një kjo zogu është dhe zotin vetë vetë, pra ne shkojmë shumë lashë si këto. Pra prandaj neve është më mirë se të të imajmë shablon të gjëra, thjeshtë. Dhe për valën që të thashtë për qëtë, të cilën e kam shumë qefë, valje nusëve të Slovës, sepse ka qenë një valle të cilët papa ima ka thënë qysh i vogël. Dhe ai ka shkuar ka studiuar në zonën e Dibërs. Ku unë e shpjegoj si valle për të huajt. Po. Dhe e shpjegoj si valle, filloi e bëi në fillim, ato e bëjnë e pëlqejnë si lëvizje. Në momentin që unë i shpjegoj çdo detaj, ato dashurohen me valle. Do më thonë, të gjithë janë të dashuruar dhe duan vetëm këtë valle të luajnë. Pra, shif se çfarë efekti ka tek ne. Pasi sepse aty tashmë ato çdo detaj e din, domthonë edhe kur ai si, nuk ka nevojë të marrë më në renditje, sepse di domethënien dhe i shkon renditjes mbrapa. S'ke nevojë të thosh, "Oh, prit se kam dorën majtas apo kam dorën djathtas." Prandaj neve është rëndësishme të kemi këto gjëra. Është rëndësishme ti dim dhe në fund fundit edhe kur ka gjëra të cilat nuk shkojnë, pse të mos i themi, pse të mos i pranojmë shumë mirë. Atëre ne do kishim shumë dëshirë të kishim si koreograf, si mësus, si ekspert i valles popullore, kombëtare, shqiptare, të vijet nga bëjë një kurs. Në qoftë se do vinit juve si për të dënë kurse, mund nga i shpjegoni paka shumë se si e zhvillon një kurs, sa orë, sa zgjatë, ditë, apo qëfar mund të mësojnë fëmijët ose shqiptarët e diasporës. Pra, gjën e parë që unë ja shpjegoj, njërë një shpjegoj dallimin midis valleve të veriut, Shqipërisë mesme dhe Shqipërisë jugut. Por përpara se unë të filloj të kërcej, filloj dhe të shpjegoj që ne kemi tre dallime kryesore. Dhe çfarë është
e përgjithshme në veri, çfarë është e përgjithshme në Shqipërinë e Mesme dhe çfarë është e përgjithshme në Shqipërinë e Jugut. Që ata direkt në këtë moment ata kanë hyrë në valle. Për shembull, po të shpjegoj dy detaje. Në vallet e Shqipërisë së Jugut bien sy vallet që kapen dërmadore para vallet në rreth. Vallet në rreth kanë shumë janë shumë interesante sepse kanë shumë lashësi, se vallet në rreth bën rreth dizarrit. Po. Pra, ne e vërtet i shohim skenat on rreth po rreth kuzi edhe. Ata janë si rreth zjarr. Pra bëhet fjalë për një kohë shumë të vjetër. Pra, në Shqipërinë e Jugut këto janë vallet që më së shumti i sheh. Nuk është se aty nuk ka valle dyshe, se ka valle që është Berati në jugësht, ka valle dyshit Beratit, ka valle dyshe, ka valle vajzash, ka valle... Por, më të shumëtit janë miks dhe në rreth. Rreth. Tani hypim më lartë, i shpjegoj vallet e Shqipërisë mesme. Po. Vallet e Shqipërisë mesme karakterizohen më shumë nga valle dyshe. Po interesanti që është tek ne, që ne kemi burë, grua, po kemi edhe dy burra dhe dy gra. Interesante prapë është se vallet dyshe të burrave nuk janë sepse kërcejnë dy burra dhe parktohen. Jo, është një sfidë midis dy. Pra nuk është pra se këta dy po parktohen aty. Pra e bëni pari dhe sfidoni dyti. Nuk është se ky është solisti apo është ky solisti. Të dy ata sfidojnë njëri tjetrin. Tregojnë teknikën, kush është më i fortë, kush më i shpejtë. Për shembull, valltari i parë bën një teknikë, ky tjetri e bën ashtu dhe bile thotë e bëj më mirë. Në vallën e dibrës pastaj përsoset, sepse valla e dyshe e dibrës është mund të shohësh domethënë ti mund ta shohësh sikur ata janë duke bërë dy luftim me valle. Dhe ajo është domethënë këtë që shkojmë neve që shon B-boy breakdancing në këtë që ajo moderne, nëse ti do ta shohësh nëse do ta shohësh vallën e dyshe e dibrës me këtë sy, ti do ta shihve me këtë sy, me syrin e sfidës. Aty ti shikon gjithçka. Aty ti shikon se si ata të dy sfidojnë njëri tjetrin me valle. Pra me shkallësime deri kur hypin majtë gishtave, kur udhën gjunjë, gjë që nuk e kanë asnjë komp tjetër këtë. Ata janë duke sfiduar njëri tjetrin, pa e lënduar njëri tjetrin. Dhe kjo është interesante. Tani ngjitemi në vallet e veriut. Pra, jo se s'ka ndihmë këtu, se ta thash, edhe këtu kemi matin që ka vallet të ndryshme që janë masive, burra, gra, jo se s'ka valle që janë burra gra bashkë, apo varë vetëm burra, vetëm gra, por e përgjithshmja karakterizohet nga valle dyshe, flasim. Tani ngjitemi në veri. Çfarë është interesante për veriun është vallet solistike. Solo në pamjet parë, vallet e veriut ti mendon që është një kaos total, por kërcen shumë bukur thua. Në fakt s'është ashtu. Të gjithë vallet janë kanë motive, të cilat ata janë strikt në ato motive. Thjesht duke qenë se ata janë individual, gjithë se cili bën kompozimin e ti. Pra nëse e zemë se ata, po ti kapish janë 3 ose 4 motive, nga njëherë, jo më shumë, se 4 motive. Por, rënditja ime, me rënditën tënde, gjithmonë ndryshon. Unë nuk bëj asë njëherë rënditën tënde. Pra, të regon dhe karakterin e asaj zona, të cilët ata gjithmonë kanë dash, ti në ata primar. Pa. Ti po bë, në fakt, po të një të njëtë bësh ti të dytin, pra nëse unë bëj motivin e parë, ti këtë motiv vetëm thjesht, pse po e bëj unë, ti e bën të dytin ose të tretin. Unë bëj motivin të dytë tëndin, ti bën motivin tim tret. Pra gjithmonë kemi këtë lloj, do të thon, po prapë edhe këtu një far sfide me valle. Por në pamje të parë ato duken gjithë secili në vete. Po s'është ashtu. Ata kanë çdo gjë të përcaktuar. E kanë përcaktuar, motivi është aty, dhe thot shumë. Motivi thot për zonën, thot për kostumin, thot për gjithçka. Atëre, cilat janë planet e ansamblit shtetëror këngëve popullore më imediate, më të tanishme dhe ato që janë për vitin që vjen? Pra, ne pikërisht këto kohë, meqense ne teatrin e kemi në rikonstruksion dhe kemi parë domosdoshmë punimet janë duke ecë mirë dhe shpresojmë që sa më shpejt kalojmë aty. Kemi kaluar një plan, meqense nuk e kemi skenën tonë, ne jemi përshtatur në të gjithë skenat e Shqipërisë. Pra, jemi shpërndarë në gjithë skenat e Shqipërisë, por përveç kësaj, kemi kaluar edhe në stadin e edukimit. Pra, i kemi dhënë një vlerë të veçantë edukimit përmes artit. Dhe ky është projekti më i fundit që është. Edukim përmes artit. Ku ju thash që në çdo javë në shkollat 9 vjeçare të Tiranës ne shkojmë
u mësojmë valën popullore shqiptare. Nga njerë kur ka dhe talente për këngë, i mësojmë dhe këngën, dhe i bëjmë pjesë. Pra ato nuk e ndjejnë vetën që thjesht po mësojnë një valle, por kur ne vim aty, ata janë pjesë spektaklit, me zi që presin të mjetë, që ansambli të vi dhe të kërcejnë. Pra ata bëhet e parezistueshme. Kur mendoni, që do ndodhin? Pra jemi në planin, jo vetëm thjesht të spektaklit, por dhe të edukimit. Dhe kjo është më interesantja. Pra tashmë, ne kemi hy në pjesën e të edukimit për mes artit. Nga ku për pjesë dhe diaspora të cilët kemi filluar me Ukrajinën, si që thëmë, do të fillojmë. Sepse muajnë tjetët është dhe urojmë që kemi edhe një ftesë nga diaspora në Britaninë e Madhe. Apo kudo qoftë, dhe ne të vim tua shpjegojmë vallet, dhe jo me fjalë siç po i shpjegoj unë, po me vepra. Valli është interesante po ta shikosh. Sado që unë të flas, nëse unë dhe ti do ta kërcejmë, ajo është më interesante. Ashtu është. Atëre, zoti Gens Kastrati ishte një mrekulli, mësova shumë nga kultura, historia, tradita, muzika, zakone, doket shqiptare, edhe shumë e rëndësishme për audiencën tonë, për diasporën, për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, të vazhdojnë të mësojnë vallën, këngën, kostumet, rreth traditave, sepse ato na bëjnë neve të veçantë, por në njëjtën kohë na japin edhe një pasuri të jashtëzakonshme. Nuk më mbetet gjë tjetër përveç se të falenderoj zotin Gens Kastrati, koreografin e ansamblit të këngëve dhe valleve popullore shqiptare, dhe faleminderit shumë për vëmendjen. Unë jam Tomor Kokona, drejtori i Departamentit Kulturës në Albi KTV. Mirupafshim në programet e ardhshme. Faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit.